Afrona Dika, një nga figurat më të përfolura dhe të ndjekura në rrjetet sociale, ka publikuar një imazh të ri që ka lënë të gjithë pa fjalë. Në këto foto ajo shfaqet me një pamje elegante dhe përballet me kamerën me një stil të veçantë. Mënyra se ajo përzien stilin klasik me atë modern është një shembull i shkëlqyer i modeleve të sotme. Në përshkrimin e saj Afrona shkruan java e kaluar, duke sugjeruar se ajo ka kaluar një fundjavë të veçantë që reflekton energjinë e saj personale. Imazhi i saj është një kthim pas një sjellje nostalgjie dhe bukurie. Natyrisht, përveç se është një influencere, ajo është gjithashtu moderatorja e një emisioni të njohur televiziv, që e bën atë një prezencë të njohur në mediat shqiptare. Publiku nuk ka mundur të mos e vërë re se Afrona gjithmonë e stolisur dhe menduar mirë e kalon çdo event me stil dhe klas. Afrona vazhdon të tregojë se si kultura e saj dhe pasionet e saj për modën e bëjnë atë një personazh të veçantë në botën e mediave sociale dhe më gjerë. Për t'u informuar për lajmet më të reja, klikoni butonin subscribe.